Përshëndetje miq, dhe në këtë të shtun, pra sërish, do të takohemi dhe me qenë se zonja Prene na priti dhe gatoi laknurin e saj të kalamojt pra me presh, atëherë vendosi që ta bëj dhe një mbëlsirë për neve dhe kështu që ne deshëm të andajmë dhe këtë recit. Për ta futur të dy gatimet në një emision ishte gjatë e gjatë, pra ndaj vendosëm që t'i shkëpusim dy emisione të veçanta nga gatimet e zonjës Prene në Klin. Pra zonja Prene, çfarë mbëlsire do të gatuash? Një mbëlsirë shumë e lehtë, shumë e shishme e kalajt. Edhe shpejt. E shpejt e kalajt e shishme edhe me shërbet, a? Edhe me shërbet, po. Edhe me shërbet, pra e ëmbël edhe e mirë. E gatuan shpesh këta ëmbëlsirën? Po, po gatuan shpesh. E gatuan shpejt edhe bëhet shpejt. Ashtë shpejt e kalajt, po. Edhe shishme ashtë me hamë. Pra na në vazhdim do t'i shohim gjitha procedurat se si do t'a gatuash ëmbëlsirën, por të shohim edhe ta shijojmë se sa e shpejt nëse shumë na pëlqen në receta, pa tjetër që ta marim edhe ta katuajmë bashkë. Shumë faleminderit të dashur që vendose përveç gatimit laknorit të kalamojt, ta gatuash edhe këta ëmbëlsirë për neve dhe do t'i hamë mendje. Do t'i shohim pas pak procedurat e gatimit të ëmbëlsirës. Shumë faleminderit për ty, Kemete. Falenderoj se më ke zgjedhur si kuzhiniere, mu. Falenderoj shumë, e kam prit me gjithë kënaqësi. E përshëndes kamermanin Bekën. Faleminderit. Këtë safin tuaj, e këtë ndëgjues telefonues si ndëgjojnë ti. Shumë faleminderit të dashur, ti ishe duar artë, e uroj që ta kesh shëndetin dhe buzëqeshjen si që kishe, gjithmonë. Faleminderit shumë, a ti ashtu. Një herë marrë bromin, e kam të vezë si kam pulla. Shatit, i kam pulla të mija. A manti pulla? Po, po i kam. I kam ujt bot, së më dele dhe ma mija, ma sheshme. Ma lesh, ma sheshme me vizë për shatit. Tash në bort, e dojmë vesh. Bort e vës. Gjasht bort të uan. Gjasht? Po. Të i qesin velat. Në qash veze, po janë donë, vesh të bardat edhe të kushte vezes. Po. Shefe qëfar duket në gjyra që është veze fshotit. Po, bash, fesh, vë taze, si kam bë pullat. Në kam edhe blemi, në fanë s'pjot. Po, normalisht, nuk është e shëndeshme si kur kjo. Tjo, po. Tash, ja shtoj, është i lalu. Pësa kam lënë, me qitë një onë, e lërës është. Tash, këtu në vë, jashtë taj tri lukës qërë. Une, zakonisht ishtu e në gjashtë, po une e kam paku qërë, që jenë shumë amëllë për detë. Në cilë e në të bardat kushtë? Ja, të kushtë. Pra që i bije një lukë për në... Po... Tri, a... Unë i kam paku, gjarë do të mjeshtë. Gjarë, po, gjarë vez, po, gjarë lukë që qërë. Po, unë i kam paku, se për delë shumë amë. Unë i kam paku që qërë. Po, tash tri i qite. Po, tri i qite, tash. Po, më thonë, gjarë vez, tri lukë që qërë. Që e vetë gjys lukë për një vez. Po, po, gjys. Ta, do të të rojë me miksa, të marë miksiri. Kushte vese dhe të bartë e vese. Tash i bojmë bashkë. Po, tash e marrë dvejet e bajë bashkë me ta. Pra, kushte vese i tunde me sheqerë. Gjasht kushte vese, tri lukë sheqerë. Të bartë e vese u tunden pa as... Pa kushtë gjo, vesh. Vesh ashtë. Vesh të bartë e vese i ke tunde. Vesh të bartë e vese. Dere sa
Po, dhe se mu, që kështë shumë, po, një shkumë, po, e fort, e dendur. Po, kështë. Që edhe kam vjellet. Mirë, janë bo bashkë të ashtë dyja. Po, janë bashkë të dyja. Ma e ashtë të dyja. Ta që e shtojmë një kësi. Po, pa shakë, po, një pjekje. Një pluhur për pjekje, po. Po, për pjekje, po. Ta është jashtë 7 lukë mirë. Shtatë. Edhe të përzirë bashkërit. Përzirë mirë me lukë. Po kjo është të, si do në më shumë persona, më është me shumë masën. Mi që 10 vërë, mi që 10 lukë milë. Po, është të masë asaj, po kjo delë të manë. Po, të manë për tëpsi. Si sa unë kam qitë, kam qitë shpesh. Par numri ka kjo tëpsi asë, si shuj ka vështë. Ja, ja. Për këtë madhësi, po me 6 vesë. Po, me 6 vesë. Pa me ndesh me zmalu, ode më bab ma shumë pasonë, më një qërë 8 vërë, qështë onë, 10 lukë milë, qështë. E rritë masën sa të ka nevoj? Po, sa të ka nevoj njëri, po, sa të ka nevoj. Ja se nuk di shumë me qitë tjotë për zotë, nuk di, nuk di baklau me qitë, po. Që ta di, do t'u atë asim, ta shumë... Mirë po di që kjo e shpejt, të shumë e mbra. Po, dhe shpejt e ka lajt, shumë edhe shish me shumë. Po. Se tash edhe ata që di, nuk po kanë ko njerëzit me më të nditën për me një tort, me një ushqim. Po. Edhe unë i du ushqime që janë shpejta. Po, shpejta. Po, mendoj, mu gatu, jo shpejta, se ma shpejt se me bo një sëndvish s'ka, po jo ashtu. Po, po. Po kështu për shumë. Ato atë për kanë shumë punë, jam me lidzoja. Po shpejtë edhe shishëm. Ta marim të shprasim. Pra të pësi ashtë dy, normalisht. Po, po, kam dy. Me vaj. Me agrëmija, dhe në këta, më smelonë, dhe s'kam që e melonë piken, unë është aso kam marakë, smelonë ish. Po pëse melonë atë me shku dëmë? Që shka da lullë s'pi vove, se më konë me këtë të dhe me këtë gjojnë mas betë. Po të regonë gjyra, shumë e mirë. Pullat që thajnë banë vishë për vete, apo... Ja, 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 vishë për vete. Ja, ja, më shite këto, ja, ja. Për vete. Me darë, shështu. Se një në vynë, se kemë festa shumë, jo me prejnë kaj... Kojmë festa dhe do të me prejnë kaj punë për darë, kështu. Arë janë shumë, që thëjmë na. Lidhënat, i kemë. Ja shënë kohëllin. Se kështë jafti me ditë, për ditë se kështë jafti me ditë. Se cilën herë për me pulla... Diko shpeta ma, nuk e kinxje pet. Po na, po e si, kaj punë, kinxje nuk e hamë. Diko shpeta dhe thij, për tash. Po, na prejm pulla, për gjatë festa, për t'lina. Se him kreshëm tash. Tash ko vinë 7 javë para pashve, him kreshëm. Po, e keni festa, no? Festa, a mu i lidhëm, asë më martë u atë kush, asë fej u atë kush. Erdej pashve. Derin pash, kështë ajo, mu i lidhëm. Po, mu i lidhëm është. Atër përre, masë, shlimë. Shtatë pjavë ditë rashë. Mosh me bërë të li farnjeti e banë njëjt është. Ose lënë një ha, mësha. Shtatë a kishë masë qefti, dinë ti se halë. Shtatë mosh kafën që i kam në qefë. Mëj me lënë shtatë pjavë ditë me bërë, dinë si penesë. A është pa tjetër me lënë? A dinë që shka penesë, a penesë, a shë banë që shka njëtë. Pendesë, po. Po, pendesë. Po, është edhe pa tjetër është me bërë. Ata me zërë nuk qëtë kërkosh, për ti prej vëllënetit tënë, për shpirtit tënë, se duke me bëti shka dhe për zëtin kosh e në falë ti. Saj, shka ka bëhë për ne, në ka dhënë metë, në ka dhënë kajtë njërat.
Edhe na do të mëmënu pak. Po, pa tjetër. Menon vetëm, se thujnë pak mongi, për hatët zotit, të kërishtit, se ka agrëzdu, kërishtit, ka agrëzdu në gozda, për që të fi. Kush ka besu në ta? Pra, lëni diçka, lëni shimeve që i dojnë mas shumë ti 7 javë si, në i përdojnë. Si, dojnë mas shumë ti mo, Elena, të shimë, se hanë 7 javë ditë. E që më ranë me në diçka, që ako ka mirë me lënë duhanin ata që e pinë. Se nëse po, lojnë 7 javë, e lojnë për krejtë. Pesë lojnë, edhe duhanin, po, petë e pinë, pa zotën, e, a petë e pinë. Po, ka gjenë se lënë, dikush e lënë mishin, dikush e lënë edhe kafën, se ma pa kafën, se në rishë. Po. Dikush e lënë edhe kafën. Unë e vjetë, e kam parën bukën, 7 javë ditë, nuk kam hangë vishë darkë, takë darkë. Gjithë ditën e gatë, cëpë Ramazan si i një mi. Qashtë, a kam pa parë, ve, për shnetë temë. Ishë ku gjësë ke hangëra? Ishë bërë gjithë ditën, heqë, unë bërë dëkë se jam kam hangë gjithë ditën, mishë e vite. E vishë darkën e kam hangë? Vishë darkën e kam hangë, vishë darkën, 7 javë ditë, te, vishë darkën. E gjatë ditës a ke pi diçka, heqë ku gjë? E kishe problem? Ja, për zonë, hish, unë se kam bërë, hish, hish, o me zhjetë vëllënet, qash kishë në vëllënet. Po, normalisht, se e ke bërë për kryusin. Tonë thajshë, ati e fort, në ke bërë jam, ati e fort, ti dërani për boka gjithka, po, jam thash, pa, dëraj thash. Normalisht, po, se... Tash kjo u kryu, zonja, kemi, te, tash, desit pjeket kjo, tash kjo në të petë, ku tjeket aja, për tjopet, po, të kjo pjeket kjo. Po presim pra sa të lirohet fura edhe ashtu, po edhe nëse e ke furën e lira, du të me lonë pak sa për mu. Ja, ja, vëlla, ja, vishë sa ta presim ata. Mirë, sa të lirohet fura. Tash për të nga ditë shërbetin e mbëlsirës, a? Shërbetin, po, të mbëlsirës. Sa i qëtë shëqa? Dy gota, së pëqja shumë, se për bërë shumë apet, dy jenë të manë. Të është e s'ka të gota uj. Rëzim pak sa më shkaj shëqiri, jërë. Ashtujme se vanim, në shërë. Dojë shëtë limon. Limon që të poja shtrelli komplet. A duhet me uzi shumë? Po, 20 minuta. Ta shpen shajt, ta, retin. Ti se të zhjet e të rëngati, e ato ta pjeket pjit, sa ta hekja ta. E me nëzina duhet me kone tjat, kë shërbet, i nëzajt. Do të një shkrim shëqenë, dhe më së metë. Aja dhe ku fillon pak në vlu, është a kryje? Kuj, kjo, tash u kryjerë. Në momentin tash e vlamë, të? Po, shërbetit të vlu është, një 20 minuta, tash, edhe pak e heki. Ta mandesit pjeket kjo, edhe shërbetin gati. Kja do të më ftyrë krejt, a këllën bo, shërbetin do të më kam pak nëzit, marja e shtoj, edhe ftyrë për pak edhe ajo gati, për sërgjë, s'ka ma, të rakë, s'të kashme. Kja pjekët shpejt, sigurisht se s'ka shumë mjela. Ja, pjekët shpejt, sahi, po, pjekët shpejt.
edhe shpejt pjekët edhe shërbeti, pra ëmbëlsira e ftoft shërbetit duhet me qenë nxeht. Edhe njëherë ta përsërisim si recetë për ëmbëlsirën, 6 vezë, 3 lugë sheqer. 3 lugë sheqer. Ndahen e kushtet e barta. Po. Edhe tundën, pra me këtë do ta marrën atë formën e vet, kështu. Po. Mirë. E kuq jam me 3 lugë sheqer, 6 kushte vezë, me 3 lugë sheqer i tunde. I tunde, po. Do të 6 barte vezë i tunde pa sheqer. Pa sheqer. I bashkove, 7 lugë. 7 lugë miell. 1 pluhur për pjekje. Po. Pluhur për pjekje. Edhe kaq, s'pat diçka tjetër. Kaq, kaq. I ke përzi edhe qite me pjek. Tash shërbetin pja baj. Shërbeti pra ishin 2 gota sheqer. Edhe 4 uj. 1 liman. 1 liman, 1 vanilë sheqer. Pra edhe 1 vanilë sheqer. Kjo ishte pra resheta për gjitha ta që ju interesan me pa. Edhe tani me mësu si reshete, mase e provojmë edhe si shijet. E shofim se qfar shijet. Shofim. Tash amë zinë pjek. Pra përfundoj dhe ëmbëlsira. Tash e lëm moft jo mirë. Një herë. Atë ja shojm shërbetin edhe gati me hamër. Pra duhet ëmbëlsira të jetë e ftohtë. Po, e ftohtë. Edhe shërbeti i nxehtë. I nxehtë. Po. Shumë i nxehtë apo i vakt? Jo, jo, shumë i nxehtë mesatarë. Po. I vakt shërbeti edhe po. Pastaj e shohim edhe do ta provojmë. Pra përpresim ëmbëlsirën. Da, knaqem. Pa tjetër, ti sigurisht nuk e ke për herë të parë, e ke gatu, e ke pa që është e mirë. Po, e kam gatu, po, edhe, pa konë e ke që se kësh në gatu. Po. E mbi gjitha mu më bëqen që shumë e shpejt edhe po. Derisa, derisa mish, misafirët t'i pinë kafet, ëmbëlsira po. Veç është e gashtë. Po, ëmbëlsira më të gashtë. Falim dirit shumë ta presim pra dhe ta shiojmë. Falim dirit, shumë me knaqësi. Zina po ka pjekë shumë mirë. Qëtë është kjo gati, rrish prej si mofti o paka ja. Dhe pak dhe rrën shumë shëpiti. Ska tjetër. Rrën shëpitën e dhëtë. Ta famëlsira, tash po i hedhim shërbetin. Po, nxet. Po, të nxet. Ja shkon të thithë ka dhe ka dalë. A i duhet komplet kjo? Po, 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 komplet i duhet. Që kjo i shkon të e thejth. Në fjanë qajrë në të shkëto. Zabrine, kur gatun, që ka bënë të zakonisht? Knoj, që shto këcej ka pak. Knoj edhe kësen. Tash, pe knoj i stëtë vogët kanë. Hajde një kanë knoj atur. Ma shumë shkon për vajzën time. Vajzës ja dedikon, hajde pra ta dëgjojmë, kanga që ja dedikon vajzës. Dashurin që kam për ty, e lexon në sytë e mi, po të baj bene të mollin zot, mas mas jo mundimin kot. Po më synove, Diana, mami ka këndu vetëm për ty. Gjithë këtë pozitivitet deri tash, në fund vë më synove, normalisht. I urojmë gjithat mirës, gjithat mirat i urojmë vajzës Dianës edhe urojmë që gjithmonë të shkon rrugës ashtu si që ti e ke eduku e ta ketë shëndetin edhe gjithë fëmijëve tu normalisht sepse nga një nën e tillë shumë pozitive pa tjetër që dhe ata do t'jenë shumë mirë edhe pse nuk pëjnë ja. E më njëshën pakullë në të një. Êshtë normalë, sepse fëmijët janë largë, janë jashtë vendit. Por me qenë se pas kanë qenë për fest, ta shumë në të po. Ja, ma shumë për vajzë, djetë i kam mirë bërë, rahat janë djetë. Për vajzë, ato e do shumë, edhe më dalë për shtetëj.
siguron që tash për këtë fest të arrit vi. Me qenë se si tash e emisioni, pa tjetër që Diana do të vi. Diana, në mundësin e parë do të vish pranë mamit. Për festën e shën... Parve. Po të pashkve. Për festën e pashkve, urojmë që të arrisht pranë mamit edhe të hash një ambërsirë të tilë që ka gatu edhe që ka këndu vetëm për ty. Falemnderim, falendajshëm. Shumë faleminderit të dashurun. Presim sa të ftohet pak ambësira dhe do ta shijojmë pastaj. Faleminderit shumë që gjithçka bëre për neve edhe gjithë kurrë s'kam bërë. Edhe ambësira tash është gati. E ka thith krejt shërbetin, po duket, edhe të shofim, pra të aprovojmë, edhe shijen e saj. Se di pse paske këtë lukë ka shtë ma dhe ka dy pas ka qefë më marë. Ka dy, më ka qefë dy, janë një kjo, më ka dy. E ma dhe edhe kështu po dënë ka dy më marë. Të shijojmë. Ka dy qëti. Të provojmë një herë, se besoj që edhe dytën e marim. Ja u dhe shërbetin fillim, me ndoha që s'ka me pi kur gjithat shërbet, po e paska pi krejt komplet. Shumë e shishme. Shumë e shishme, shumë e shpejt. Deri sa ta darka, ambëlsira në olin. Kje banë, se se nga qëllëm shërësynt. Mirë, po e ha një herë krejt e tani ju të regoj. Dhe zakonisht ushqimi njerës e vlerësojnë e hangër krejt apo se hangër, dijeta është i mirë apo jo? Po, qashtë është. Por nuk është i mirë, nuk mund është me hangër. Jo, e len. Ka të në mundë me thanë shumë e shishme, këka nëse nuk e ka hangër këtu. Jo. Kështu që... Vërtet. Po e ha krejtë edhe ju të regaj. Vërdet shumë e shishme, e shpejt, e ëmbël, taman, jo shumë e ëmbël, edhe e shishme. Mund është me i thonë tatli, mund është me i thonë rovane me shërbet, mund është me i thonë ëmbëlsire shpejt. Në bje dhe emni, për e kam haro, që është të gjithë dhe për zotën përharaj. Por, bitë gjitha ju e patë që në fillim se e bëri me vezë të fshatit, pra nga kullat e veta që imbanë në shtëpi prenja, kështu që ka dalë edhe më e shishme normalisht. Po, më e shishme normal. Unë të falenderoj shumë e dashur që na ëmbëlsove në fond, siç na ëmbëlsove që në fillim të emisionit. Faleminderit që gjete kohë, ndajte kohë bashkë me neve dhe bëre dy gatime për emisionin tonë. Edhe njëherë të dëshiroj gjithat mirat, shëndet e qofshi gëzuar me gjithmonë me fëmijët e tu, me nipa, me besa, me të gjithë që i ke. Faleminderit. Edhe ti të falenderoj shumë, zdi që është ma të falenderoj, po kofi, ish, falenderoj. Uroj që të takohemi sërish për ndo një fest të juajem të kështin gjemash, që është në bjerë po. Dhe të hamet gatuajmë diçka për festat e festofshi gjithë jetën jo. Me gjithë ju. Bashkë, gjithë mund. Falim dirë. Miq pra, ja, po e shini, unë jam duke ngrënë, mëllësira ishe shishme dhe ne ritakohemi sërish të shtunën e radhës në një kuzhin dhe në një ambient tjetër. Uroj që ti keni marë parasysh këto reqita që i ndajtën bashkë me juve, sepse ishin vërtet të këndshme të shishme dhe bi gjitha të shpejta dhe të shëndeshme. Gjithat mirat, shumë shëndet pashit në familjen e juaj dhe gjithmonë qofshi të lumtur. Takohemi sërish të shumë në rrasë. Përshëndes, anë të gjithë, ka e ti përshëndes. Gjithat mirat, pra jemi bashkë me prenen, miru pafshim.